то же песни в этой дыме этот мой сот ём бэк Содаком нет мяв калдзу етен там Германии погашем чеше галёны дита Нормаль с чёна качар Бора ось Тат мэй даш трал ты траят Таш чёна яв калдзу и чеше галёны дита Шими паска Jo njës përre se mjë kalzu jetën, ma thërësisht e kom njët mjë kalzu një ardhome të janë, cëllë njëm pej 2 metra mletës që të flejtë, kur të jam Gjermoni, se për momentin njëm të najtë ma shumë Kosovë që shë denja dhe jo. Amo, beba u bo, prej sotet, jo pëj djetë jëm bo gjusë Gjermoni, këtë që urime, për shtalë që të ma ice kam. E se tjë kalzu e dhome të janë, shumë shpejt, edhe detajesht, okej? Okay? Hema? Se më të ditë ku me këshirë se e kom me iPhone-jëm të ingjëzu se s'kom kamerë. Okej. Kështu që e kom bo njëhet, s'pari mjaf kalzu dhomen, dhe me thonë një me një që shosh, se kom prek hit ditët e fundet, e që mjaf kalzu që... Qështu është gjithë, bro. Nuk e kam njëhet për vlog, janë njës mi palu teshat, për qëta kom nevoj për një gru e dikur që mi palon teshat, bro. Palon mi teshat. Apo po në flika njerë, okej. Qëtë e këmë lanë dy kapuqa, një vas në lanë tokë, të të nëmë qitë qëto. Trenerë ka të si gjithë, pa, kapuqa normal qëtë i lo gjithë. Ah, what the fuck, bro. E këmë lejtë pantolla 3, po pritoj mi këthi marë, qëtë që nësi u përqenë like video. E këmë brejsen e gjakës, Justin Bieber, bro. What's me, bro? I love you, baby, baby. Mas shumë të qafëm që ditë është që kjo palon, bro. Shau të lypë që kjo palon të teshët e mija. Normal, vëtëse. Nese ka njerë ja fosë allën kravat, a vëzhen që ish. Okej, vazhdojmë, palon. Të dua, bro. A qëto rrinë gjithë qëto si që ona veqë i gjuj. Që kjo është hud jam mas shumë të që e du. Ndoke që kur së deshe, është prej 2 fanse ose... Sho që të mija më kam falë që në qysa që e veshë i më kujtojnë. Okej, a pet gjoka, bro. Edhe do ma jita që dë. Qanta nuk e dip se o qelë. E këto që e kumë shkryu zanotin. Yes, krajt varënda. Një shishe e lo gjithë nga të meje. Sti ka një aqona kanë dytë natës, vish për me pi uj, nuk e dip se. Këto normal i virri të e shatë nëse i virri në herë, i virri qëto, po në që shpëshifë si virri kërë. A o që ama e mira për drëmë, është që që këtë gjëmë s'qelet kërë, dhe më thonë në hajnë atë sëmë dhe jimë me mbjellë. Se kanë të në tu shpesh me mbjellë. Qëto e këmë shu 2014, që një 4 vjetë janë ndera që e ka ditlinë e sa durime, bro. Cigi, Mulli, Fidane, Donat, Dri, Lov, Danita, okej. Me siguri e ku marru t'i kam që s'po felizohoj ma shumë. Këto janë, gjithë shka shashet, fini, kjerët, qamirët me shpi, se në vene, qëto i ko letrat, atë mija të minë drejtonë, onë e kur si preki. Qëto janë të ura falë që i kena blika vësërë në Kosovë, që i thojnë a Gjermanve që i kena blika një qinarë. Ne, se ka një qinarë, i kena ble, apo... Apo... Me qënë dhe... Në lirëm, se... Tre qenë jënë kone. Okej. 2016 në qëtë i këmë shkru. Jënë kone, fillem u i tëtë BBR-më, jënë kone këtë qikat, dërtë parët që kanë qejë fanpage, jënë kone qëtë. Kushe gjenë vetën e qënë i gishtin. Ele, qëtë, master i vizorit, që të sanë e këmë drejqo. Këmë ka zëllë që të sanë. Unë jam normal këmë kryu i shkollë të zbëtë tarime, 2013-2016. Flamuri si që thmonë. Drone. E kështë që shqelet, bro. Tak, që shtëm shqelet. Shtë qelet. Mone këmë drejt. Edhe këtu është të mësumë vi. Edhe që të këmë gabu, që të pëta marë shumë pik minus. Se normal që këtë më konë të mas. Nëse. Kuja pëta njës me lu për një ekip, Gjermanis. If you think you're perfect already, you never will be. Christian Ronaldo. Këtu ka thonë, nëse me dënë që me nxes nuk hatë pasulli. Dije që zotit ka në hamë, Cristiano Ronaldo. Ose jo. Ate që ka thonë. Ka thonë, nëse të nërtin kom, nërtë kejtë të rupi. Ha, bro, që e këmë bëqë ty e flogë. Si të mos qëtash, ma. Si të
Do mos tasëm për shovetën, shto. Kjo është bebe led, qëta këmë drejtë, alo në vetë. Sire, oh, yeah, vishë për ndjeni, është me prej. Me këto mund është me flejt, p***. Për pak za tete, jamo. Për... Për që kash nuk za tete. Njerë për të akcybi gzimet, në i përdem shu. Ale... Për që ta nuk zona, mo më podronë kërë. Okej. Dass du wohnst ein paar Straßen weiter, aber während du dein ganzes Leben lang den Morning. Moin. Moin, moin, moin. Moin, bro, schon voll. Oh, tschau, man. Ne, so kjo qu pause dhe moj ke kamera, veç. Po tja ka ne kapë. Sfari, jo në dash frizurën me qit njerë dhe mjau kallë zurë. E ka rre frizeri, ho moj, man. Ma ma që shtë janë isme mas pare me një maki kako në trusa. Dhe gjë të kallë në. Ta shme brit në që të... Mere, mere ato. Mare kamere, mare mirë. Mare mirë që... Mas pare pina kafe, vëm nuk i lojna korna. Unë e këfi një korqomi nësë i lojna vëm korë. Te e risë në vjera gojës. Si në vjera gojës, të dikush për djera gojës në qomi i lojna vëm. Se aji kapital tija kështë njësë mi lalon, një kështë njësë me këtësi. Bro, mos lajë, zonës të si lalon kërë, e di janë e. Shku jë mërdoka? Që më dhe? Prejsme. Një latte maki kako. Kanore. Ha? Kanore. Kanore? që dhe shqiptarë dhe me bërë të është mlonë hazër një sahan u burë, vesë më nga shkojmë me voje 8 voje 6 në men 2 në dur u burë për cjallë me ka që a e përse mirë që e që jo ashtu dhe shme moj shtren jo shtren që shtu. Gjishtë të shremoj, vertikalisht. Hello? E në këshu në era tërë në këtë vertikal, pjesa O, tre për shumë. Qa është? Qa të rre? Qa të rre? Po je, kërë. Lidhës pas këmë e kamerë. Ajde. Ajde, shkoj në endë dhe në asë qdo shqiptar tjetër, a unë po bëjë vojër, në gjast. Ora tre, në gjast. Një të dvoje, gjosh me, të dy në zahane. Shishtë të shkojmë, krepi qesmi. Gjus luge, jo shumë, zba me të bru. Ama veç gjus luge, për në me dhe, nëse qëtë. Që kemi qasë e qëtë? Ja, ja, se veç gjus luge të mi qitë. Sha qëtë ma shumë, është ka zhollojë, qëtu me këmë supi mamit. Po ama dhe ka dhe shëqar ko ka mire ki po dhe shëqar të mi qit vetë gjys luge se te provot gjys luge vet e shpër noni ka pak ha? O ti kameraman nore mi e koqe a i tu në gjizu? Kuj gjimen? Shkojmë një fërtere. Matë voglën të mënqme. Kjo është fërterja.
Kto është zë? Në shpak Shkronja B dhe më thamë bebe. E shojmë? E shojmë edhe këtë ngrejësin, kjo ngrej. Se shumë ica si ojnë, apo këtu kanë vitamina shumë. Shtë që... Kur mu si shumë keshë. Seriozë jam të ua. Në në një kohë isha, që i vetën? Këtë likura, e ke po... Pem, perimet, likura, gjithë ka vitamina shumë. O shmirë me hongër, kështu që edhe voja, ka shumë vitamina. Këto që mu shumë, këto, kjo më të më të ngrej vojët e nërë. Kjo të ngrej, shht! Nërë të që! Qikikikik! O, familje, ej, grej me dur të poshë, ma nërë. Grej me se mi kanë grej dur, pa shë e kej. E të ma shpej. Kush dush? Grej me se... Shpër shkojnë të poshë! Leran, e të grej me dur të poshë! A përshet që kjo po ngrejnë? Mi ka të ndurë. Op, e no. E no, ja. Thank you. Nas njërë të shqiptarës, ki që e gjoma që kje delera. Helona mund zedhë, pak. Kameraman, e njërë. Do është e mi ka të zukej të atyve kumëtarëve. Në qajnë. Unë jam kumëtarë me njëri këso. A për vloga, për vloga nuk e zi. A për kumëtarë. Familje, nësë rënë një kur nga të të mbjegi. Okej, mdo me dhe bokova. Kondenzimi i ojrës, i cili është duke u bëgjë. Që ki kondenzim? Shërohet në indonezim të përcaktuar. Ta përë, që ki okej. O burë, kondenzimi përcaktuar. A të njështë të dhamë? Këtu u pjekëm. Këtu u pjekëm. Ale... E kam një ide. Për mi të stu, së unë vetë i ku marru, unë me hongër të me mirë. Të shme të stu të herë. Si... Të shme prënë u me këshira po thohet. Ale me kam zutë. O man ke t'i vore t'i. Jo, vitamina vëllët. E mira? Shumë e mira. A pëtën të vjot? E jo. Hej! Hej! Shumë e mira. Me familje! Që shpër pështim? Jo, se shumë e mira se që të më dhënë po. Qa, leta prove në një, ose për në e... Nuk ka punë me vë fejtë, në jena real, që e unë... Një ta kopi diko një livorën, se... Ta dhe i kjo kopi ta mina më shumë. Shumë me shumë. Kam jetë në omër për meta, se... Po ta fejka, kondenzimi i përcaktuar. Kjo bubajke, bubajke, veç kërët kërëshëm. Po ta fejka. Nëse dëni me hongë në shpe. Du të me shkuj sa shme blekjera me këfinin, kështë që... Ta honë shta. Edhe shikme, shka? Pa një kështë vitë, më për shtykë kështë që me laudën që e bëjshë, ta një qëtë e kjo. Kime shku shtë, a kështë? A një vishë edhe pak, vishë të delë, ishtë nëse. Pa një kështë shtë. Bërë me dorënë. Ok, komi nächste Frage. Nächste Frage, wo lauern mehr Bakterien? Auf dem Klo? Unsere Stiftebox. Ja, aber die Stifte fasst du viel öfter an, als dass du auf dem Klo sitzt. Und dann kommt noch der Kollege. Gjatko ist so bank fini fatta da vida. Und ein Zellite. Lui një falloja që dy mujë së bja qësë fundë. Hey, the little song I rock! You might want to sing it, no? Jo, njerës më zi u këthim bikera. Vlajtëm e dukera me kingin. Ta që kem njerët me shku me mora nilën. Në kinda gatë. Hey!
Oj, Gjendrejt! Ät se ku morë me ta morë qëndën, ej! Ja. Tysh? Ja. Po, thuas. Nej, vad är det vi ser? Au! Se kilo ni! Nej, jag lova. Budgen är... Këta është me quta i të shpia që shtua? Vetën që të bak. Folë t'i shka, jo njerës. Ani dhe jo njerë. Jo njerë. E o gjithë do u... Faleminderit keq që e keni këshyr. Unë me këfinin këna orë do pomes. Që t'javë nëzbesoj që del gjithka mo. Amo kismet tjetër njavë ka më shku në Zvicër. Tani ma Zvicër zvinë Kosovë. Dhe ja nismi për sëri prej fillimit. Faleminderit keq që e keni këshyr që t'vlog. Baby family forever. Ju dua shumë. Ski ski ska dhe double dab. Moje është pak? Ta kubi double dab. Camera.